Shoqata Kombëtare e Gjyqtarëve të Shqipërisë ka reaguar shpërndaj deklaratave të kryeministrit Edi Rama lidhur me kërkesën e tyre drejtuar gjykatës kushtetuese për çështjen e pagave. Në një deklaratë publike, gjyqtarët e cilësojnë reagimin e kryeministrit si përbaltje publike, mediatike dhe tërësisht histerike, duke theksuar se bëhet fjalë për një proces kushtetues ende në shqyrtim dhe që duhet të trajtohet vetëm në sallën e gjyqit, jo në opinionin publik. Sipas shoqatës, fushata e ndërmarrë nga kreu i qeverisë ka krijuar një tymnaj populiste me qëllim linçimin e gjyqtarëve dhe shoqatave të tyre për një çështje që ndodhet në fazën përfundimtare të vendimarrjes në gjykatën kushtetuese. Gjyqtarët sqarojnë se nisma e tyre nuk ka për qëllim rritjen e pagave, siç është paraqitur nga qeveria, por mbrojtjen e parimeve kushtetuese të shtetit të së drejtës dhe pavarësisë së pushtetit gjyqësor. Termi rritje page, sipas tyre, përdoret qëllimisht për të manipuluar opinionin publik dhe për të krijuar një gjyq popullor kundër drejtësisë. Në reagimin e gjatë dhe të detajuar, shoqata rikujton se që nga viti 2016, pushteti ekzekutiv dhe legjislativ ka ndërhyrë disa herë në statusin financiar të magjistratëve, në kundërshtim me frymën dhe shkronjën e kushtetutës. Ata rendisin një sër vendimesh dhe ndryshimesh ligjore që, sipas tyre, kanë ulur ose cënuar pagën referuese të gjyqtarëve, duke minuar pavarësinë dhe dinjitetin e tyre. Shoqata thekson se gjykata kushtetuese ka ndërhyrë më herët për të korrigjuar këto shkelje, dhe se çështja aktuale është një vazhdimsi e këtij konflikti institucional, jo një kërkesë e re për përfitime financiare. Gjyqtarët shprehen se nuk ushtrojnë dhe nuk do të ushtrojnë presion mbi gjykatën kushtetuese, por njëkohësisht nuk mund të heshtin përballë sulmeve publike dhe përpjekjeve për t'i intimiduar përmes opinionit. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama në një video mesazh të publikuar 2 ditë më parë, akuzoi shoqatën e gjyqtarëve se po kërkonte tinës rritjen e pagave, duke paralajmëruar se një vendim i tillë do t'i kushtonte buxhetit të shtetit rreth 37 milionë euro nga taksat e qytetarëve shqiptar. Rama u shpreh se mënyra se si është ndjekur procesi në gjykatën kushtetuese lë për të dëshiruar dhe ngritej dyshime mbi etikën dhe qëllimet e gjyqtarëve. Në përfundim, shoqata kombëtare e gjyqtarëve thekson se përpjekjet e tyre nuk janë destabilizuese për vendin, por përkundrazi kontribuojnë në forcimin e demokracisë, pavarësisë së gjyqësorit dhe shtetit të së drejtës, duke paralajmëruar se çdo ndërhyrje politike mbi këtë proces përbën një kërcënim serioz për rendin kushtetues.